Edhe u përmend që organa furt, ajo pjesa 20, është gjatë gjithkohës dushme shku një pisë caktume, apo është e gjatë, qa që është e gjatë, që so që asnjëherë nuk i bjenë njëti në vend? Asnjëherë nuk i bjenë njëti në vend, dhe më thonë, është një, dhe më thonë, vishë një drejte. Nuk ka, dhe më thonë, dhe dy rrothë, ose dishka, po vetëm një drejte. Pa e drejte më bëllë. So, 4 ore gjys, 5. 4 ore gjys. Finalja. Po. Finisht. E kena edhe një prolog, ditën, dhe më me 8-in, 7-in, që kena renditjen, na kena me postu edhe online, më na i po renditje tona. Shola kena fatë, nuk është me rëndësi cëli ka fatë, me rëndësi është me hecë sa ma shumë një pineve që me po edhe ata me orë me morë pjesë në gara tona, se dhe na dina me bo gara... Mira. Po, shu, jëtë mira, po. Super mira. Ma orë nga garusë evropian i knoqë me teren, sa ta dojnë hartë, normal, se na kena pjesën vetë ekstrem. Edhe besoj që qëllimi jonë ka më konë që edhe ata me orë të na. Që me zhvillu turizmin pak ma shumë, me si po lejojnë me hesna për mole. E që këto është qëllimi që me mujtë me posë sa ma shumë edhe të pak të mbili edhe na me përfitu për kësaj punës. Sëpse ka është kjo sport e na që është një, dhe më thonë, është sport shumë, dhe më thonë, i popularizumë. Dhe më thonë, një Kosovë e vogël, kruësa ka, jasë zëgënishë shumë, dhe më gjithë komunë, i ko ka 3-4 kruësa. Në ko shtetit jetë që shumë atë moja, ma pa ka kruësa se. Kërështë të nasë, kjo sport ju në është, dhe më thonë, tu jetë që një fëqi shumë e modhe, sport shumë i popularizumë, dhe më thonë, për në Kosovë dhe. Për ata i me të shku pak në tretë jimë shukë bashkë, me shku skolide cili, njoni, me shku. Me hejtë sa ma për para, dhe më thonë, ajo e mirë për krejtë neve tani. Si për Kosovë, si për shofera, si për motorista. Ja, mi au qenë dherën tjerve një rinisë që edhe ata mujnë me bujtë diqka, edhe ata mujnë me arritë, ku kini arritë, jo. Mos më ndalë vetëm në kufet e Kosovës, se Kosovë është e vugën, po ju jeni shumë atë mirë sësa edhe një pjesë të madhe të rajonit këtu i shkjerni për para.